Pro 4 kundër, projekt ligji miratohet. Buxheti 2024 është miratuar me 74 vota pro nga majoranca në seancën plenare të mbajtur këtë të njëjtë. Një seancë e cila zgjati vetëm 8 minuta, mes rrëmujës, kaosit dhe tymit të shashkave të vendosur nga deputetët e foltores. Asnjë pro. Ndërsa bëhej fjalë për ligjin më të rëndësishëm, nuk pati asnjë diskutim, teksa foltoria vijonte luftën me karrige. Buxheti 2024 arrin shifrën rreth 736 miliard lek apo gati 7 miliard euro dhe parashikon një plan në mbledhjen e të ardhurave në 6.5 miliard euro. Vazhdimi i reformës së pagave është vendosur edhe se një nga prioritetet kryesore të buxhetit ku parashikohet ndër të tjera që paga mesatare në administratë të arrinë 900 euro. Rritja e pagave do të nisë nga mesi i vitit që vjen. Ndërkohë do të bëhet indeksimi i pensioneve, ndërsa është parashikuar në buxhet edhe bonusi i fund vitit. Për herë të parë arrihet edhe objektivi i lidhur me angazhimet e marra në kuadër të NATO-s, duke e çuar buxhetin e mbrojtjes në 2% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2024. Përparësi do të ketë modernizimi i forcave të armatosura në armatime dhe pajisje ushtarake, por edhe vijim i rritjes së pagave për personelin ushtarak. Qeveria po ashtu zotohet të vijojë konsolidimin fiskal edhe vitin e ardhshëm duke synuar të ulë borxhin publik në 60%, niveli më i ulët i shënuar që prej vitit 2011, ndërsa ekonomia vlerësohet të zgjerohet me 3.8%, mbështetur dhe nga sektori turizmit që këtë vit ka shënuar dhe shifra rekord në numra turistësh, por edhe në të ardhura të gjeneruara prej tyre.